që vetë familisë. Për sëri unë sot po këthejem, nuk ta koj njëri. Zemra më thet, sa pak lule në livade. Nuk ta koj të bukrën sërkade, po shpondon me ty, shpondon si e madhe. Ktheuni thret tu si kraja e ulqini. Ktheuni e mos më lini. Ktheuni let dhe gjohet kange qiftelisë. Në prak të derës presin nënat, i presin djem që do të vin të marin nuse, bandasëm me tupana. Vatët e ti të trazuan, se nuk kam e peshka dar, ata shkuan, a e harruan këtë shqiptar. Ktheuni thretuzi kraja e ulqini. Ktheuni e mos më lini. Ktheuni le të dëgjohet kënga qiftelisë. Lumt goja Florent. Dashur me sa po ta dëgjojmë këtë këngë, kthehuni të këngëtarit të njohur Malsori, me një herë në kthe 20 vite më parë, ku të gjithë shqiptarët ngjenin ngushëllim për atë dhëmën tek kjo këngë. E kjo është vetëm një prej hiteve të tij të shumta, pasi bagazhi artistik që ai ka është me një numër të madh të këngëve. Për të folur për projektet e tij, për projektet e reja dhe për planet, për muzikën e gjithçka tjetër, kam kënaqësi që tashmë Malsorin ta kem në studio. Mirë se na ka ardhur. Faleminderit shumë që je këtu. Kënaqësi është e mia, faleminderit. Na thuaj se si ndihesh kur i dëgjon teksa këndohen këto hitet tua të krijuara para më shumë se 20 vjetëve. Mos pari të falenderoj Florin, ti më thon të lumt goja, e ke kënduar fenomenale. Respekte. Po është kënaqësi me thon drejtën, është kënaqësi edhe me i dëgjuar edhe kolegët e mi të mirë që i këndojnë këngët e mia, është çfarë më thon tjetër. Një kënaqësi e madhe, kështu e papërshkrueshme. E përmendëm këngën Kthehu, por çka sipas